Hoxh, si e kuptove që ka një zot? Çdo gjë që na rrethon tregon se Zoti ekziston. Sytë mball tregojnë që Allahu i lartësuar ekziston. Çdo gjë tregon që ka një krijues. Si mundet sytë që kemi mball të krijohen vetvetiu? Patjetër që ka një krijues. Ky univers, qielli, malet, toka, lumejt, pa tjetër që tregon, çdo gjë tregon se Zoti ekziston. Ne kemi ndjenja, kemi dëshira, kemi shpresë, kemi frikë. Gjitha këto, a nuk tregojnë se ka një krijues? A nuk tregojnë se ka një Zot? Kur ti ndjehesh në një ngushticë, pra një vështirësi e madhe, ose për shembull jeni në një udhtim. Na nije dhe ato dalgët e mëdha fillojnë. Aty, në atë moment e kupton se është dikush i plot fuqishëm që mund të të ndihmoj. Atëherë, ky është Zoti i gjithësisë. Ky është krijuesi i gjithësisë, Allahu i lartësuar. Njeriu thjesht në veten e tij të meditoj e kupton se Zoti ekziston.